Alex, ti ku e gjenë më shumë veten, okej, okay, parodia është parodi. Edhe ti ke bërë namin së fundmi me parodia. Sa kuptimi? në të gjitha kuptimet. Lajme, debate, jo. Stuhira. Unë doja thjesht të thoja që është e vështirë ti jesh këngëtar. Mm-hmm. Për këtë arsye unë nuk jam këngëtar. Ti je aktor, megjithatë, do të thënë ti. Ti e ke prekur pak situatën e të qenit në skenë dhe të këndosh, ëh, pavarësisht se në profilin e parodisë. Po, patjetër. Deri diku profili parodis ti jep edhe atë lirshmërinë që edhe po ta katranosësh, është pjesë e performancës. Gjë pjesë e performancës delikate. Mire kemi lutur. Por që, do të them, nuk ka atë sasi serioziteti që mund të kenë këngëtarët e tjerë, le të themi, në skenë, sepse normalisht është parodi. Por që edhe parodia në vetvete sjell mesazhe përmes të qeshurave, përmes sarkazmës, sepse unë... Atë e ke qef shumë. Apo si fare sarkazmë. Jo, nuk jam fare. Dhe kjo, do të them, normalisht krijon të qeshura, krijon... skandale, siç e kemi parë së fundmi. Dëgjoj tani, ka dalë së fundmi një parodie jotja që titullohet Skandal. Po. Dhe ti po më thoje sa po më the që parodit janë për të qeshur, ndërkohë që Skandal në klapa ka të nuk është fare për të qeshur. Nuk është parodi për të qeshur. Ma shpjego pak të skandalin që vjen tani kur flitet për skandale, debate etj. Ja ta shpjegoj unë. Dhe fakti që kjo nuk është për të qeshur. Duke u nisur nga situata e fundit, domethënë, që unë personalisht artistikisht kam kaluar, u frymëzova për të bërë të parodi që nuk është një parodi si gjithë të tjera që është për të qeshur. Dhe çfarë më ngacmoi mua nga kjo situata e fundit? Nuk ishte fakti që dikush u ngrit dhe më sulmoi mua personalisht. Ishte se si ky skandal u bë kaq i madh mediatikisht, sa që mua më çuditi. Në të njëjtën kohë që unë jam prononcuar dhe kam thënë publikisht që unë sapo kam mbaruar së zgjuruar një film me metrazh të gjatë ku luaj personazhin kryesor dhe askush nuk e vuri ujin në zjarr. Dhe është një parodi që në thonjza dhe me gjithë zemër e them këtë, është dhuratë dhe dedikim për të gjithë artistët që shkluhen në 100 copa për të bërë atë çfarë kanë në mendje, për të nxjerrë artin e tyre dhe pastaj në fund lajmin e bën një batutë apo një sulm diku në televizion. Do më perifrazosh pak ose do më sjellësh pak një frazë që ti mendon apo një paragraf të kësaj parodie që ti mendon që është pjesa më e fortë e saj. Një nga frazat që më pëlqen mua, sigurisht parodinë, unë nuk e këndoj si vetja, e këndoj si personazhi im Veziria. Po. Dhe në këtë parodi Veziria është, le të themi, ai përbindës i famës. Dhe një frazë që mua më pëlqen shumë është: merre benzinën dhe më vër flakën, merri të gjitha, më lër vetëm famën.